Përshëndetje nxënës. Tema e mësimit në artin pamor është arti në Shqipëri në fund të shekullit 19 dhe në fillimet e shekullit 20. Në libër, mësimi gjendet në faqen 64-65. Kjo periudhë e artit ton njihet si arti i rilindjes dhe pavarësisë. Duhet të kujtojmë se Shqipëria në këto vite ishte prapambetur ekonomikisht si dhe nga ana kulturore, si pasojë e pushtimit osman, ku mungonin dhe kushtet për zhvillimin e arteve. Por, me të gjitha problemet e shumta, arti i rilindjes ishte mjaft i ndryshëm nga arti më parshëm. Arti i rilindjes trajtoi kryesisht tematikën patriotike. Figura kryesore e trajtuar në këtë periudhë ishte natyrisht figura e Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Piktorët shqiptarë rilindas ishin Koli Dromeno, Doc Martini, Simon Rota, Spiro Cega e të tjerë. Mësojmë shumë për motrën Tone. Portreti i motrës Tone është një nga veprat më të bukura shqiptare. Piktori Kol i Dromeno paraqet motrën e tij, një grua e shtresave të mesme të qytetit të Shkodrës, të veshur me kostumin e saj karakteristik. E veshur me maram të bardhë dhe transparente, e rrethuar nga veshjet e qëndisura e zbukurimet në filigram të materializuar aq bukur, gruaja e re, me fytyrën e rrumbullakët dhe duart plot jetë, vështron anash me drojë dhe përpiqet të mbuloj fytyrën. Rrugicë në Korçë, e piktorit Vangjush Mio. Peisazhi mjaft i bukur është një nga shembujt më të mirë të pikturës shqiptare të kësaj periudhe. Autori paraqet me dashuri dhe vërtetësi artistike një rrugë karakteristike korçare të shtruar me kaldrëm, me shtëpi të bardha anash.